Selam, paqe. Selam është një nga emrat e bukur të Allahut Xhëshanu, që do të thotë paqëdhënësi. El Meliku, El Kudusu, Es Selamu. Mbreti, I shenjti, paqëdhënësi. Selamun hije hatta më tlai il fejr. Selam, paqe, është deri në agim nata e madhe e kadrit në të cilën zbriti Kurani. Selam në arabisht është rënja e fjalës Islam. Flamuri selam, I paqes, I siguris, është flamuri që mban profeti I mëshirës, Muhamedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të. Selamun aleikum, paqja qofë mbi ju, është përshëndetja e muslimanve. Selam, është fjala e fundit që thot besimtari para se ai të mbaroj adhurimin e namazit. Daru selam, shtëpia selam, e paqes, është quatur xheneti, parajsa në Kur'an. Selam është fjala që dëgjojnë banorët e xhenetit. La yasma'una fiha lagwan illa salama. Ata nuk dëgjojnë asnjë fjalë boshe, por vetëm se selam, paqe. Madje selam është edhe përgjigja që jep I dituri ndaj ignorantit. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Dhe kur ignorantët I flasin atyre, ata ja kthejnë selame, paqe. Selam, paqe. Është kryefjala e Islamit.